Yeah. Du mi përshëndet këtë reperat e ri. E di që këni talent të potenciale. Këta reperat e vjetër i kam pëshu në tëja. Kam prish këtë pun. Serozisht, e kam bo rapin mu dok. E kam bo rapin mu dok ndryshe. A kupton? A da tojnë që demek neve na kanë qelë rrugën e sene vene. No, bullshit, bullshit. Ti kur kujna që ja ki qelë rrugën sipe. Kur kujna heq seni. Kësër që shto puna, ata nga kanë shëllë rrugën. Sa ata kanë bëha si, ata kanë bëha si rap pussy shit. Janë nuk tonë. E kur kush masën e s'ka dosh mingu këtatë vërtet. E zë kanë tonë jove këtasë, këtë si këtatë vjetër. Këta këta përshoj, këta kanë flitch. That's why, o konë ma shtirë për neve. Për me depërtu shëri që asoj seri që kanë egzistuar në tjetë. Ja kanë dhonë njerëzve idejnë që rapi du të me konë qashtu. Jo shqipe rapi, që shtu që shë bojnë anë.